Çfarë impakti do të ketë ndërkohë që do të nisin në bisedimet për anëtarësimin e Shqipërisë, hyra kimi të ligjit në administratën e Brukselit? Unë di që qeverisë shqiptare është duke ju dërguar edhe një notë proteste, sepse kapitulli për mjedisin është një nga kapitullit më të vështirë. Qeveria shqiptare tashmë ka 10 vite në retorikën e u hapën, nuk u hapën negociatat, dhe kur vjen puna për të marrë akte, për hapjen e negociatave i shkel ato me dy këmbë. Ju të gjithë jeni koshent sa kemi diskutuar ne për ligjin e amnistisë fiskale. Sa kemi diskutuar ne për paketën antishpifjet media, sa kemi diskutuar ne për pasaportat e arta, janë gjitha iniciativa që ka marrë kjo qeveri. Me këtë ligj shkoi akoma dhe më tej. Ky ligj mos e shikoni të izoluar, mos e shikoni lidhje vetëm me mjedisin. Është shumë problematik dhe për mjedisin. Po shikojeni kryekput si korruptiv. Nga do ta marrin notën protestës në Brukseli? Sigurisht nga Brukseli. Unë besoj që delegacioni Bashkimit Evropian do të vazhdojë përpjekjet. Shqipëria sigurisht është një vend sovran. Shqipëria sigurisht që miraton ligjet e veta. Sigurisht që ka hapësirën e vet legjislative. Por ne kemi një detyrim ndaj procesit integrimit. Ky ligj, ashtu siç e nisa, është përveç se në kundërshkim dhe shkelje të direktivave të Bashkimit Evropian, është një ligj korruptiv. Është një ligj që do t'jap leje për struktura akomoduese në zona të mbrojtura. Tashmë nuk ka më zonim, nuk ka më peizazhe, nuk ka më zona kombëtare të mbrojtura. Tashmë e gjitha është 20% ndërtim për investime strategjike. Kjo është fatkeqësi shumë e madhe. Faleminderit.